Demokratët po shkojnë me disa alternativa kritike edhe ndaj liderit aktual Ulzim Basha drejt zgjedhjeve të 13 qershorit. Fushata ka nisur, e ndërsa kundërshtarët kërkojnë ndërheqjen e Bashës, ky i fundit po kërkon një mandat të tretë. Mirëmbrëma, un jam Marcela Karapanço dhe ky është Frontline. Sigla. Mirëmbrëma për gjithë miqtë e mi, mirë se vini në Frontline në një tjetër betejë të rëndësishme politike. Sot me mua do të jetë në studio ish presidenti, njerëzi dhe kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, zoti Nishani. Nderi më për mua që jeni në studion e Frontline. Faleminderit që pranuat ftesën. Kënaqësi për mua, faleminderit juve. Zoti Nishani, ju në fakt jeni dëgjuar kohët e fundit si një nga kritikët drejt për drejt të zotit Basha. Pikë së pari, grupi për PD-n ka sjell dy kandidatura në zgjedhjet e 13 qershorit për kreun e ri të Partisë Demokratike. Pse ju zgjodhët të keni dy alternativa dhe jo një të vetme për të pasur më mbase një zë më të fuqishëm, apo duheshin më shumë përfaqësi? Marcela, së pari unë dua ta shfrytëzoj përgjigjen për të qartësuar më shumë për opinionin publik. Angazhimi im nuk është aq i vockël në thonjza që ka të bëjë me kritikat ndaj zotit Basha, apo me adresimet ndaj zotit Basha, apo me kandidimin një, dy apo tre kandidaturave të tjera për bazë zotit Basha. Kjo do të ishte një gjë e cila padyshim ka rëndësinë e vet, ka dimensionin e vet, po jo thelpsorja. Thelpsorja për ne është situata te e rënd ku është vendi, dështimi i të gjitha pritshmërive të qytetarëve shqiptar për 25 prillin. Pas 25 prillit në Shqipëri nuk ndryshoi asgjë dhe dëshpërimi i madh që ka kryesisht komuniteti i antarësisë, simpatizantëve dhe votuesve të Partisë Demokratike për dështimin e radhës të Partisë Demokratike, një dështim i cili ka shumë arsye dhe meriton një analizë të thellë dhe të gjatë, por që mbi të gjitha ka të bëj me faktin që në këtë momente këtë dëshpërim është këthyër gati-gati në një situatë fataliteti dhe rezikon të aqoj Partinë Demokratike nëse nuk reagohet me një dimension shumë të math, shumë të fort, për të ringritur, për të ridimensionuar, për të rikonfiguruar Partinë Demokratike, rezikon të aqoj atë edhe në i pozit më të dobet se që është sot pas humbjes e 25 prillit. Po, për zoti Basha flet për masakrë elektorale, flet për zgjedhje të vjedhurat e 25 prillit. Ju nuk mendoni kështu? Zoti Basha, unë ja thash edhe në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, që zoti Basha thot vetëm gjysmën e vërtetës. Dhe gjysma e vërtetës nuk është asnjëherë e vërteta, dhe nëse mbetemi peng vetëm i të gjysmës vërtetës dhe nuk e themi të vërtetën siç është, nuk mundet të reagojmë dhe të gjejmë zgjidhjen e duhur për të parë se si mund të tejkalohet e vërteta që në këtë rast është e hidhur dhe fatale. Gjysma tjetër. Gjysma tjetër është dështimi i Partisë Demokratike për të bindur një shumicë dërmuese të qytetarëve shqiptar, për të marë besimin e një shumice më të madhe të qytetarëve shqiptar, për të bërë të pavlefshme atë pikërisht manipulim, atë masakrë që e quan zoti Basha, në fakt e quan masakrë në mënyrë hipokrite, sepse nëse do të jetë një masakrë, atëherë Partia Demokratike dhe zoti Basha nuk mund të njohë produktin e një masakre. Nga njëra anë zoti Basha pretendon. Ata nuk e njohin rezultatin e 25 prillit. Ata të mos njohësh rezultatin e 25 prill, do të thotë që të mos njohësh produktin. Produkti është parlamenti dhe qeveria. Në qoftë se zoti Basha e pranon këtë parlament dhe ka thënë që ne e pranojmë dhe do të jemi pjesë e këtij parlamenti, do të thotë që e ka pranuar produktin e 25 prillit, që do të thotë që nuk ka pasur pra masakrë sipas asaj që thotë zoti Basha. Por padyshim që për mua ka pas një problem gati-gati masakrë elektorale, ka pasur një manipulim të jashtëzakonshëm i cili nuk ka ndodhur për herë të parë në 25 prill, por ka ndodhur në mënyrë sistematike gjatë 8 viteve të qeverisë së zotit Rama. Ka ndodhur edhe në 2017-ën dhe nga zoti Basha dëgjuam të njëjtën retorik, të njëjtën adresim dhe po të njëjtën premtime, çka nuk realizoi asnjë nga këto premtime nga 2017 deri në 2021. Pra, situata sot në Partinë Demokratike është një situatë dëshpërimi, është një situatë e cila
ka krijuar një kaos dhe një krizë të thellë vetë brenda Partisë Demokratike, por çështja shkon edhe përtej Partisë Demokratike, sepse Partia Demokratike është e vetmja alternativë që mund të vihet përballë qeverisjes së Edi Ramës edhe të këtij modeli që ne kemi parë gjatë 8 viteve të kaluara. Dhe në momentin kur ky mekanizëm i vetëm që ka në dorë shoqëria shqiptare, që është opozita sot për sot Partia Demokratike, shkon drejt asfiksimit total, shkon drejt ngërçit total, ky është një problem që del edhe përtej përgjegjësisë Partisë Demokratike, sepse ka një përgjegjësi të madhe tek opinioni publik. Për të rikthyer edhe një herë pyetjen time të parë, pse grupi për PD-n zgjolli që përballë Zotit Basha të çojë dy alternativa? Shikon, nuk ka qenë një zgjedhje kjo. Mm-hmm. Grupi nuk është një strukturë, le themi institucionale. Është një grupim njerëzish, bashkim njerëzish që i bashkon ideja e dëshpërimit për shkak të dështimit dhe e dëshirës dhe vullnetit për ndryshim dhe ringritje. Kjo është kauza, prandaj quhem grupimi për PD-n, pra kauza është për ringritjen e PD-s. Momentalisht jemi në fazën kur Zoti Basha në mënyrë të papritur ndryshoi datën e zgjedhjeve, ndryshoi të gjitha rregullat e garës elektorale, vendosi në mënyrë unitare të gjitha premisat, të gjitha kriteret, të gjitha konditat e një gare për të përcaktuar edhe një herë mandatin në favor të tij. Dhe në këtë kuadër menduam që është shumë herë më mirë që ne të jemi pjesë e betejës, sepse nëse ne vembrojmë filozofinë e të qenit institucional, e të qenit pjesë e betejës, e mos tërheqjes nga betejë, pra e të qenit në shesh, në përballje, në aspektin makro të përballjes me Edi Ramën, ne nuk mund të mbajmë dy standarde. Në këtë kontekst pati vullnete qytetare, pati ambicie politike nga dy prej pjesëtarëve të këtij grupimi, të cilat natyrisht ne i mbështesim sepse besojmë plotësisht në integritetin e të dy individëve, besojmë plotësisht në vullnetin e dëshirën e tyre dhe besojmë plotësisht në garancitë që ata kanë për të realizuar një proces që ne e dëshirojmë të gjithë. E qartë, por një vullnet për shembull që ishte shprehur ai Zoti Ipsen Elezi që është ndërprer nga ana e strukturës së komisionit zgjedhor që është ngritur pranë Partisë Demokratike. Një optikën tuaj. Totalisht antistatutor, antidemokratik, por është edhe i turpshëm. Zoti Ipsen Elezi në radhë parë përfaqëson një personazh, një individ me kontribute politike dhe partijake 10 herë më të mëdhaje dhe më të shumta se sa vetë Zoti Basha. Zoti Basha ka ardhur në Partinë Demokratike, nuk po them që s'ka qenë demokrat, që ka qenë njëri që me orientimin në zdjatës, me dëshirë, me zemër, por kur flasim për konkretisht për kontribute politike, për kontribute në Partinë Demokratike, Zoti Basha ka ardhur drejtë në mesin e tepsisë baklovas, ka ardhur, është bërë deputet, është bërë ministër, është bërë kryetar bashkie, është bërë kryetar partie. Zoti Ipsen Elezi ka mbijetuar bashkë me shumë bashkëpunëtorë të tij vite shumë të vështira të opozicionit Partisë Demokratike atë ku në një zonë që është një nga zonat më të varfra dhe më të izoluara të vendit si qarku i Kuksit. Pra në kontekstin e adresimit të kontributeve, Zoti Elezi është një njeri me dimensione kontributi shumë herë më të mëdha se vetë Zoti Basha. Nga ana tjetër, duhet kemi parasysh disa sensitivitete të cilat janë të rëndësishme në shoqërinë tonë. Përfaqësimi i territorial, përfaqësimi i gjithë grupimeve dhe grupeve të interesit në Shqipëri. Pra, është i vetmi person që vinte nga zonat e veriut të Shqipërisë. Dhe Zoti Basha me këtë qëndrim dhe ata që i kanë mbajtur ison Zoti Basha kanë demonstruar të njëjtin standard si Zoti Rama në adresimin ndaj komunitetit të veriut të Shqipërisë. Pra është e turpshme në përtej të qenit antidemokratike dhe antistatutore. Gjithsesi, ne mendojmë që tashmë zonja Harxhi, e cila ka për krajen edhe të Zotit Ipsen Elezi, edhe të shumë kolegëve tanë të tjerë, mendojmë që është jo vetëm e denjë për këtë garë, por do të përfaqësoj edhe imazhin e gruas edhe imazhin e zonjës, është një risi në politikën shqiptare, tek partitë politike shqiptare, për te të qenit, le të themi, një kontributore në dimensionin politik, një nga themeluset e Partisë Demokratike, të dhjetorit të 90-s, një personazh i cili ka dimensionin qytetar, ka dimensionin intelektual, ka dimensionin patriotik, pra mendojmë që me kandidaturën e zonjës Harxhi, neve mundet të prezantojmë në mënyrë të dinjitoze një vizion të ri, një konfigurim të ri, dhe një perceptim të ri të Partisë Demokratike për betejën që do të vijojë mbas 13 qershorit. Beteja nuk mbaron më 13 qershor, beteja sapo ka nisur për ngritjen e PD-s dhe unë jam i bindur që askushi
dhe në asnjë moment nuk do të pengoj dot këtë proces i cili natyrisht do marrë kohën e tij, do marrë përpjekjet e tij, do kërkoj sakrificat e tij, lodhjen, mundin, por jam bindur dhe jam shumë optimist që do të kemi një rezultat të mirë. Zotin Shani, në fakt i dëgjoj dhe i kam ndjekur edhe përgjatë këtyre kohëve kritikat tuaja ndaj Zotit Basha. A kanë lidhje këto kritika apo ky qëndrim i juaj që ka dalë më shumë në sipërfaqe tani me mos kandidimin tuaj, me mos rikthimin tuaj në parlament si deputet? Që mund të ishte nga ana juaj një vullnet i lirë për të mos qenë, apo ka pasur nga ana e Zotit Basha përpjekje për të pasur Zotin Nishani jashtë parlamentit? Kanë këto dy qasje lidhje? Shiko, ka dy gjëra në këtë pyetje. Ju doni të ishit në parlament? Shiko, nuk kam pasur unë asnjë ambicie për ndonjë karrierë institucionale të nivelit më të ulët se çka kam pasur në të shkuarën. Unë kam pasur një karrige shumë herë më të madhe se më e larta. Kam pasur një karrige shumë më të madhe se karrigja e deputetit dhe se karrigja e vetë Zotit Bashë që ka sot. Kështu që kur ka ardhur momenti kam ikur nga ajo karrige, kam dorëzuar atë karrige me shumë dinjitet dhe me integritet. Jam rikthyer në Partinë Demokratike sepse ajo është familja ime politike nga e cila unë mora mbështetjen edhe i shërbeva. Vërtet kam marrë mbështetje, por dhe i kam shërbyer në kuptimin institucional të fjalës, sepse duke i shërbyer me dinjitet vendit edhe Republikës edhe shoqërisë, i ke shërbyer edhe mbështetëve tu dhe atyre që kanë dalë garant për emrin tënd, për dinjitetin tënd tek qytetarët shqiptar. Pra është reciproke bashkëpunimi dhe marrja dhënia në kuptimin institucional të fjalës. Kështu që nuk kam pasur unë ndonjë ambicie për të marrë apo keqardhje sepse nuk zbrita poshtë në hierarkinë asaj që unë ceka më përpara. Por ajo që është e dyta patjetër që në këtë bashkullëtim gati 2 vjeçar brenda Partisë Demokratike, unë si kryetar i Këshillit Kombëtar dhe Zoti Basha si kryetar i Partisë Demokratike, patjetër që kuptuan që ne nuk mund të ecim paralelisht me njëri tjetrin, sepse jemi dy modele krejt të ndryshme në aspektin e qasjes politike, të kuptimit të politikës, të mënyrës se si e mendojmë menaxhimin politik, përfshirjen politike dhe kontributin politik. Përveç përballjes në Këshillin Kombëtar, ku ju e drejtuat disa ditë më parë, a keni pasur komunikime të drejtë për drejta me Zotin Basha, qoftë edhe më herët se sa të dilnin këto përplasje apo këto kritika në sipërfaqe? Jo, nuk kam. Apo dhe ditëve të fundit tani që janë shpallur kandidatura? Jo, nuk kam pasur. Unë nuk kam unë kufizime dhe komplekse për të pasur komunikime. Komunikime unë kam edhe mund të kem me këdo, sepse unë mbroj parimin, unë nuk kam probleme personale me Zotin Basha. Me Zotin Basha personalisht mund të ulemi, mund të pim kafe, na pëlqen apo s'na pëlqen njëri tjetrin në një moment caktuar. Kauza ime është Partia Demokratike, keqardhja ime është situata në cilën është Partia Demokratike. Konkluzioni ime është që përgjësia kryesore e kësaj situate ku është Partia Demokratike është e Zotit Basha, sepse projekti politik ka qenë i ideuar, i skicuar, i ndërtuar nga Zotit Basha, ka kërkuar mbështetjen për këtë projekt politik, ja kemi dhënë në maksimumin e nevojshëm këtë mbështetje politike. Por për fatin e keq, nuk më gëzon ky fakt. Po për fatin e keq, sot perceptimi i Zotit Basha në opinionin publik është më i rënuar se kur më parë. Edhe para zgjedhjeve të 25 prillit, po për fatin e keq të Zotit Basha, timit edhe të gjithë neve në Partinë Demokratike, të gjitha sondazhet serioze, e nxirnin Zotin Basha në vlerësimin si lider, disa pikë përqindje poshtë pëlqyeshmërisë për Partinë Demokratike. Por gjithsesi rezultati ka qenë më pozitiv se 2017-a, me të paktën 15 mandate më shumë reflektuar për Partinë Demokratike. Nuk mundet, e para Partia Demokratike nuk mund matet me veten. Sepse Partia Demokratike nuk është në garë për të qëndruar në opozitë dhe për të marrë vendin e dytë. Partia Demokratike është në garë me Partinë Socialiste. Është në garë e djathtë, është në garë me të majtën. Partia Demokratike ka përgjegjësinë për të qeverisur vendin, për të dalë forcë parë. E para kjo. E dyta, Partia Demokratike e vërtetë që ka më shumë vota se në 2017-ën, që ishte një dizastër elektorale. Por Partia Demokratike ka më pak vota se në vitin 2013 kur humbi atëherë dhe i gjithë zinxhiri drejtues i Partisë Demokratike nga kryetari, tek nënkryetarët, tek kryesia, dhan dorëheqjen dhe morën përgjegjësi politike. Zoti Nishani, ju do ta jepni dorëheqjen nëse Zoti Basha fiton në zgjedhjet në 13 qershor nga drejtimi i Këshillit Kombëtar
të Partisë Demokratike, apo do të vijë një qendrë në atje, sepse ka pasur në fakt edhe zëra kritik që vijnë po nga vetë demokratët që thonë që nëse zoti Nishani kërkon dorëheqjen e zotit Basha, atëherë t'i hapi shembullin e vet parin, pse nuk e jepni ju? Shiko, dhe pajtojeni ju me këtë lloj komunikimi, strukture apo vendimarrje që vjen nga Selia Blu për shembull. Së pari, kryetari i Shitit Kombëtar është një figurë dhe pozicion honorifik. Nuk ka asnjë kompetencë, asnjë përgjegjësi. Nuk ka pasur mbi vete asnjë projekt për të implementuar dhe për të realizuar. Nuk ka pasur ndërmarr asnjë angazhim tek Këshilli Kombëtar apo tek Antarësia, sepse s'ka pasur mekanizma, s'ka pasur mundësi dhe s'ka pasur pushtet për këtë punë. Përgjësia e vetme imja si kryetar i Këshillit Kombëtar apo si antar i Këshillit Kombëtar, si ish president, është për të mbajtur gjallë vlerat e Partisë Demokratike të vërtetën tek Partia Demokratike dhe për të ndalë mbi çdo lloj tentative për ta kthyer Partinë Demokratike në një aneks të Partisë Socialiste për ta mbajtur peng të pushtetit përjetshëm të Edi Ramës. Ky është një mision që unë ndjej, ky është një mision i cili unë nuk dorëzohem, është një mision i cili jam i bindur do të bashkohen gjithmonë më shumë njerëz rreth këtij misioni, nuk është një mision dhe kauzë Bujar Nishanit, është një mision dhe kauzë Partisë Demokratike që ka interes dhe Shqipëria. Pra, pas 13 qershorit, nëse Basha është sërish lideri i PD-s, zoti Nishani nuk e jep dorëheqjen. Po un kam mision për të bërë një detyrë, për të bërë një betejë. Do vazhdoni të qëndroni në detyrë. Mirë, flasën më pak edhe për kandidatët e tjerë, ju përmendët zonjën Shehi, po zoti Kadilli, për shembull, si u duket në fushatën që po zhvillon? Shiko, unë jam i bindur që secili prej kandidatëve që është faqur, secili prej kandidatëve ka kritika drejt për drejta për zotin. Jo, nuk kam kritika ndaj askujt dhe madje kam këtë bindje në veten time që secili prej tyre do mundet të drejtojë Partinë Demokratike më mirë se sa zoti Basha, sepse zoti Basha shpeshherë kam dëgjuar, ka dalë këto ditë një teori që zoti Basha është më i miri, s'ka më të mirë se zoti Basha, s'kemi çfarë të bëjmë. Për mua kjo është një tezë sponsorizuar nga Edi Rama. Është motamo ajo që thoshte Edi Rama në fushat që ne s'jemi më të mirët, po më të mirë se ne nuk ka. S'kemi parë. Tani kjo teza që s'kemi çfarë të bëjmë, s'ka më të mirë se zoti Basha, kjo është një teori dhe tezë manipulative. Sepse që të pretendosh që të thuash që s'ka më të mirë se zoti Basha, në radhë parë duhet të përcaktosh se cila është e mira që zoti Basha i ka bërë Partisë Demokratike. Pra, zoti Basha ka 8 vite në kryet Partisë Demokratike dhe nëse dikush më thot që kjo është një e mirë, kjo është një kontribut, kjo është një arritje që zoti Basha ka bërë në interes Partisë Demokratike, atëherë krahasimi bëhet me këtë të mirë, bëhet me këtë arritje. Zoti Basha nuk ka asnjë arritje, nuk ka asnjë kontribut, kështu që krahasimi është në këtë rast nulle në vojë. S'kemë çfarë e krahason, sepse nuk ka asnjë kontribut. Dhe thua që është më i miri me çfarë? Me kë? Për çfarë? Ë? Pra, përderisa ai nuk ka një arritje, s'ke si bën krahasimin. Pastaj bijem në atë teorinë që dakor, nëse zoti më të mirë se zoti Basha është Pashka, atëherë nëse 20 vitet në vazhdim zoti Basha do vazhdojë të qëndrojë në opozitë, ne do vazhdojmë të jemi pengi kësaj. Njerëzit duhen provuar, elitat duhen qarkulluar, absolutisht që ka edhe përveç këtyre kandidaturave të cilët unë besoj që mund ta qeverisin PD-n shumë herë më mirë se sa zoti Basha, por ka edhe njerëz të tjerë të cilët duhen u krijuar hapësira, duhen krijuar mundësitë që të harojnë dhe të tregojnë veten e tyre. Lider nuk lind, lider bësh. Kryetar nuk lind. Kryetar, më fali, lider lind nuk bëhesh, kryetar nuk lind, kryetar bëhesh. Pra në këtë kontekst, zoti Basha nuk ka lindur dot lider, nuk është faji i tij dhe nuk është ndonjë problem pse nuk lind lider, sepse liderat janë të rrallë që lindin, por është bërë kryetar, kryetar është bërë kryetar, nuk e bëri dot punën si kryetar, do t'i hapi vendin dikujt tjetër që të bëhet kryetar dikush tjetër. A është një cikël i mbyllur për ju zoti Basha në krye të PD-s? Po, për mua është i mbyllur sepse ka 8 vjet që u provua dhe në 8 vite nuk arriti asgjë. Pse thoni zoti Nishani që ose më saktë, pse ngrini hipoteza, pyetje, nëse vendimarrja e zotit Basha për këto 8 vite në opozitë ka pasur ndikim nga zoti Berisha? Jo, atë është munduar ta parhap zoti Basha dhe me keqardhje them që zoti Basha duhet që të dalë në opinion publik edhe të bëjë një transparencë në lidhje me këtë çështje, sepse është një çështje shumë e rëndësishme. Ë, cilën? Që ka pasur ndikim zoti Berisha në absolutisht. Unë edhe më parë kam thënë që ky është një manipulim, një tezë manipulative e përhapur me qëllim nga zoti Basha. Dhe po ta vini re, gjatë gjithë këtyre viteve që kjo tezë ka qarkulluar në studiot televizive, në debatet. Edhe si një lloj mburoje mbase? Jo, nuk është mburoj, është manipulative, është tezë manipulative për të ikur përgjegjësisë dhe për ta lënë përgjegjësitë që ka ai vetë tek dikush tjetër. Por unë kam tek kjo që zoti Basha
është njohur me këtë tezë, sepse kjo është një tezë e cila është diskutuar dhe është rrahur shpesh në opinionin publik. Gazetarët edhe opinionistët vazhdimisht e kanë mbajtur në tezën e këtë në tryezën e diskutimit. Asnjëherë, nëse keni vënë re, asnjëherë Zoti Basha nuk ka dalë publikisht dhe ta demontoi këtë tezë, thotë që jo. Nuk është e vërtetë. Zoti Berisha nuk ka asnjë ndikim tek unë, nuk tenton asnjë ndikim tek unë, por e ka lënë në heshtje dhe e ka lënë në heshtje me qëllim që kjo tezë të zëri vend dhe natyrisht ka edhe një thashë themnaj që Zoti Basha ankohet nëpër ambasadat e huaja që kanë presione nga krau radikal nga Zoti Berisha. Kjo është një thashë themnaj që Zoti Basha edhe kësaj duhet i kishte dalë përpara, edhe duhet ta kishte demontuar. Pra, por le të qëndrojmë tek kjo e para që është publike, që teza e ndikimit Zotit Berisha. Zoti Basha i ka bishtnu, themi ne më mirë në gjuhën shqipe, i ka bishtnu kësaj teze me qëllim me hileqare për të lënë atë dështimin e tij për t'ia lënë dhe për t'ia faturuar edhe Zoti Berisha. Kjo ka qenë bindja ime dhe e kam konstatuar në analizën time. Zoti Nishani, në fakt ju i keni kërkuar Zotit Basha edhe të mbajë një qëndrim të hapur apo më të qartë lidhur me shpalljen urngratat ish kryeministit ish presidentit Sali Berisha me shpalljen e tij nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qëndrimi juaj vet kush është për këtë përcaktim që vjen nga Dash? Unë jam shprehur qartë kur më shkërkuar mendimi. Kam thënë që së pari kjo është një çështje që Zoti Berisha e ka adresuar diskursin duke u drejtuar zgjidhjes gjyqësore. Le të themi, domethënë ka bërë zgjedhjen e tij, zgjedhje e cila në një farë mënyrë kërkon që jo, çështja, pra është çështja. Pavarësisht se kush është objekti, po thelbi është çështja. Pra e ka adresuar në pikpamje. Por nuk është kjo më e rëndësishmja. E rëndësishme në gjykimin tim në këtë çështje janë dy gjëra. Së pari, unë edhe Zoti Basha kemi histori personale bashkëpunimi me Zotin Berisha. Unë në historinë time, kur Zoti Berisha ka qenë kryeministër, unë ministër i brendshëm dy herë, edhe më pas ministër drejtësie. Pastaj unë presidenti i Republikës edhe Zoti Berisha kryeministër. Pra është një histori konkrete bashkëpunimi ku njihet mirë njëri tjetri. Dhe në këtë histori personale, në këtë eksperiencë personale, unë mund të dëshmoj në çdo kohë dhe përpara kujdo që unë kam ndeshur modelin e njeriu të ndershëm dhe institucional tek Zoti Berisha dhe nuk kam konstatuar kur asnjë konotacion, asnjë minimum të tendencës së tij për të ndërtuar marrëdhënie korruptive apo jashtë institucionale. Kjo është e para. E dyta, gjithsesi unë mendoj që kjo çështje, pavarësisht zhvillimeve që do të pasojnë në të ardhmen, është një çështje që nuk do të cenoj dot kur marrëdhëniet jetike që Shqipëria ka me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju drueni, Zoti Nishani, se në mes emrave të tjerë që mund të jenë që përfliten apo që mund të sjellë sërish Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga kabinetet qeveritare, si Zotit Berisha, ku dhe ju keni qenë pjesë e kabinetit, mund të ketë emra të tjerë të cilët mund të jenë ngrata apo qoftë edhe nga ata të cilët kanë firmosur në 8 vitet qeverisjes së Zotit Rama? Mendoni që kjo listë është pak më e gjatë? Sinqerisht nuk kam ndonjë i drueni këtyre? Jo, nuk ka droje, absolutisht nuk ka droje fare. Ajo që unë nuk kam, realisht nuk kam ndonjë informacion as ndonjë le të themi indicie. Por ajo që unë konstatova më pas ka të bëjë me faktin që unë kam kuptuar që Zoti Basha ka qenë në ndjeni të informacionit? Po, sepse jo pa qëllim afroi në mënyrë të papritur datën e zgjedhjeve brenda partisë. Çfarë lidhje kanë këto të dyja? Sepse padyshim që kjo çështje ka krijuar një lloj shoku politik brenda strukturave të Partisë Demokratike, brenda Partisë Demokratike. Ne nuk mund ta mohojmë të që ka psuar një shok të madh, apo jo, sepse Zoti Berisha është themelues i Partisë Demokratike, është lider historik i saj, ka influenca të mëdha, ndjeshmëri të mëdha brenda Partisë Demokratike për Zotin Berisha dhe jam i bindur që Zoti Basha pikërisht ka afruar datën e zgjedhjeve në mënyrë të papritur sepse ka pasur dieni për këtë çështje. A duhet përjashtuar Zoti Berisha pasi Shtetet e Bashkuara kanë shpallur nën grata? Po Zoti Berisha e shprehu vetë qartë, kjo është një çështje që i takon vetëm Zotit Berisha. Jo, duhet përjashtuar nga grupi parlamentar me këtë vendose të tij në listën e zezë tashmë të Shtetet e Bashkuara? Nuk ka asnjë lloj legjislacioni që e përjashton Zoti Berisha për këtë çështje. Unë flas në aspektin institucional.
Me zoti Berisha në fakt e bëri qartë që jo vetëm që nuk do jap dorëheqje nga mandati, mirë, kjo por është zgjedhje, kjo është zgjedhje. Do vijoj të qëndroj dhe ka kërkuar edhe më shumë mandate. Kjo është zgjedhje personale zoti Berisha, është pozicion personal i tij. Domethënë ai ka bërë një zgjedhje e cila në fakt faktikisht të gjithë ne duhet ta respektojmë, që ka thënë që unë do t'i drejtohem gjykatës. Se si do të vazhdoj procesi kë mbetur për të parë. Zoti president, do doja në fakt edhe një koment tuaj në të fundit për çështjen e presidentit tjetër, pasardhësit zotit Meta dhe komisionin hetimor për shkarkimin e tij. A ka të drejtë majoranca për të shkarkuar presidentin Ilir Meta dhe deklaratat e tij si president? A përbëjnë shkelje të rënda kushtetuese për të larguar nga zyra? Marcela, e kam shprehur edhe herë tjera. E para fare, domethënë natyrisht unë nuk mund të bëj komente të detajuara sepse unë jam të paktën nga të paktët njerëz që në këtë çështje kam rekordet e mia si president i Republikës. Pra përgjigja ime në çdo rast është rekordi, sjellja ime, kam qenë president i Republikës në dy palë zgjedhje, edhe në zgjedhjet e vitit 2013 dhe në zgjedhjet e 2017. Por e kam quajtur të gjithë lëvizjen që ka bërë majoranca një sjellje jo dinjitoze, një sjellje jo serioze të institucioneve të qytetit shqiptar. Së pari parlamenti nuk e shkarkon dot presidentin e Republikës. Parlamenti vetëm mund të propozojë. Është gjykata kushtetuese ajo që shkarkon. Dhe gjykata në çdo rast gjykon dhe merr një vendim mbi bazë faktesh dhe provash. Nuk ka asnjë fakt dhe asnjë provë që presidenti i Republikës, siç thot kushtetuta, të ketë kryer një shkelje të rëndë kushtetuese apo një krim të rënd. Sot presidenti i Republikës un kam parë që është gjykuar për deklarata politike, pra është gjykuar politikisht. Majoranca ka të gjithë drejtën e saj institucionale që kur të vi momenti i rizgjedhjes së presidentit të ri, për arsye politike, për shkaqje të afiliacionit politik, të gjykimit politik, të mos e zgjedh më presidentin aktual ose ta zgjedh përsëri presidentin aktual, por nuk mund ta sharkoj kë majorancë për këto që thotë. E qartë. Zotë Nishani, unë ju falenderoj përzemërsisht që ishit në studion e Frontline. Faleminderit juve, kënaqësia ime. Faleminderit. Faleminderit juve të nderuar teleshikues që na ndoqët në këtë betejë të radhës. Ju kujtoj që ky emision mundsohet nga pija energjike e prodhuar në Holand, Loaded with Energy, bashkë jemi të hënën me një tjetër përballje politike. Deri atëherë, nga unë Marcela Karapanço, mirupafshim.